Bismillahirrahmanirrahim. Allahun dhul gjelale falenderojmë, vetëm prej ti ndihmë dhe falje gjithë një kërkojmë. Të ndërum vëllezër dhe ju motra, u përshëndes me përshëndetjen më paqësore të rruzullit toksor, me përshëndetjen e këtij nën qielli, me përshëndetjen e botës tjetër të banorëve të xhenetit. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Duke dëshiruar që paqja, mirësia, begatia Allahu Dhul Gjelal të jetë mbi ju, mbi familjet e juaja dhe mbi të dashurit e juaj. Uroj nga zemra muajin e bekuar të Ramazanit. Lutem të madhen Allah Gjeleshanu që të sjell paqë, mirësi, begati, mirëkuptim, respekt tek çdo njeri nga ju. Erë ky muaj i bekuar i Ramazanit na i kujton musafirin e dynjas që i erdhën profetit Muhammed për 23 vite rreshtur azi. Fjalën e Allahut Gjellëshanuhu duke ja komuniku Muhammedit alayhi salatu wassalam erdhë me fjalën e parë lexo, mëso, studio. Sikur po dëshiron Allahu Dhul Gjelal të na thotë se të gjithë ata të cilët thojnë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah janë njerëz të dijes, janë njerëz të librit, janë njerëz të lapsit, janë njerëz të emancipum, janë njerëz të kulturum, janë njerëz vizionar. Të këtill jemi na besimtarët, të këtill po dëshirojmë të jemi, dhe këtill do të jemi me emnin Allahut Gjeleshanu. Zbriti fjala e parë lexo për t'i dhënë gjithë botës leksion se besimtarët e duan paqen, shkruajnë për të dhe veprojnë për të. Erë fjala e parë e Zotit lexo e nuk erdh beso, sepse besimi vjen si rezultat i leximit. Dhe të gjithë ata të cilët besojnë, mirë po nuk i përfillin urnat e Allahut Gjeleshanuhu me lexim, me studim, ata sikur po dëshiron Zoti Gjeleshanuhu të na thot se më shumë janë shkatrimtar se sa që mund të jenë ndërtus. Në një kohë kur besimtarët ishin të kapur thellë për librin, për shkencën, për diturinë, i tërë ummeti islam ishte koka e njerëzimit. Një ditë prej ditëve, kur besimtarët ishin të kapur thellë për lapsin, për librin, ishin të gjithë njerëzit të kthyer nga ta. Kur besimtarët e kuptuan realitetin e diturisë, ata u emitojshin në Evropë, u emitojshin në vendet e tjera, në veshje, në dukje, në fjalor, dhe kur u pyetshin nga njerëzit e tjerë se pse ti francez, apo pse ti anglez, apo pse ti i Evropës je vesh me këtë veshje, a je kishte një përgjigje, dëshiroj i ti ngjasoj filan besimtarit musliman. Po dhe kur përdorshin në fjalorët e tyre ndonjë fjalë të huaj, thëjshin, dëshirojmë të bëhemi dhe të emitojmë muslimanët. Por, ummeti ynë, ka qenë odheq atëherë, kur ishte i ka për thellë për diturinë. Ishte odheqës i tërë botës, dhe i këtill do t'jetë me emnin Allahut Gjeleshanuhu. Kur ta këthen prap për sëri krenarin që e kishte një dit, ajo krenari është me ne, është në zemra tona, po vjen ky muaj i bekumi Ramazanit dhe neve në erinxhall prap, në erinxhall këtë ndjen të leximit, të studimit dhe të përparimit. Andaj, mos të bëhemi ne muslimanët vetëm
duke kujtu historikun ton të lavdishëm, se ne i zbuluam shkencat egzakte, se ne i zbuluam geometrin, se ne i zbuluam atë e këtë. Mirë po letë jemi ata të cilët i jetësojmë, ato emra që janë të shkruara me shkronja të arta, ishin të muslimanve, dëshirojmë që në këtë muaj të bekum të Ramazanit, ti kujtojmë ata dhe të shofim vetë vetën tonë sa jemi të avancum në dituri. Për deri sa ulemaja muslimane e lëshin amanet familjarëve të tyre që të pastrohen me ujë të diturisë. Të gjithë ata që shkruashin, shkruishin, kur u hargjoj kënë gjyra e tyre, ato nuk e hodhshin në mbeturinat lapsin, mirë po kishin një pako dhe e futshin aty. E në fund, e lashin amanet, që me i marë gjitha ato lapsa të hargjum, edhe me i fut dikund, kur të vlën uji, dhe me atë uji më ma pastru gjenazën. Kur e pytshin imamin e nderum, se pse po e len këtë amanet, a ju përgjith këtë djemë vetë vetë. Allahu Gjallëshanuhu më ka urdhru, me fjallën e parë, me ledzu, me studiu, e po dëshiroj me taku të madhin Allah Gjallëshanuhu, e une i pastrum me ujë të diturisë. Këta kanë qenë besimtarët. Ka ardhë, ky muaj i bekum i Ramazanit, për më na ngjallë ndjenjën e leximit dhe studimit. Pse u bëm një pjesë e besimtarve analfabeta të shkolluar? Pse shkrim e lexim ne dim, mirë po nuk e shfrytëzojmë atë? Let jetë motiv i këtij Ramazanit leximi, të vizitojmë bibliotekat tona, ta shtojmë nostalgjin për mësim nxënje, njëjtën kohë dhe mësim dhënje. Për këtë arsye, me dituri jemi paqësor. Njerëzit paqësor kur njëherë nuk janë arrogant, kur njëherë nuk janë ofendus, kur njëherë nuk janë denigrus të shoqërisë. Me dituri jemi të mirë kuptum, dhe e mirë kuptojmë, dhe e pranojmë mendimin ndryshe, dhe e respektojmë çdo kënd. Me dituri jemi të dashur. Vetëm atëherë, kur ju rrokemi diturisë, thellësisht, ne do të jemi udhëheqësit e umetit. Andaj, u këshilloj të gjithë juve që mbrenda këti muaj të bekum të Ramazanit t'i lexoni 5 libra. Mbrenda këti muaj të bekum të Ramazanit për çdo ditë të lexoni shtypin ditor. Mbrenda këti muaj të bekum të Ramazanit të shiqoni dokumentare të ndryshme shkencore. Mbrenda këti muaj të bekum të Ramazanit të filloni për të shkruar dhe një tregem, filloni dhe merrni një vendim për të bërë autor i një librit. Mbrenda këti muaj të bekum të Ramazanit, lutni në Zotin Gjallëshanuhu të ju shtoj dituri të hajrit, dituri që është në të mirën e vendit ton, në të mirën e popullit ton dhe në të mirën e ummetit ton. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.